Më shumë se 135 persona, një pjesë të cilëve janë fëmijë, e kanë kaluar natën në qendrat sociale të Bashkisë Tiranë, ku veç strehimit kanë marrë edhe ndihmën e nevojshme në ushqime dhe veshmbathje, duke i bërë kështu ballë të ftohtit të acartë që ka prekur edhe Tiranën. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, shërbeu sot mëngjesin për rreth 40 prej tyre, të strehuar në qendrën sociale në Laprak, ku ofroi ndihmë për të gjithë të pastrehët që kaluan natën në një ambient të ngrohtë. Ky është qyteti padyshim më solidar. E vlerësoj faktin që kemi pasur zjarfikse në dispozicion, edhe një gatishmëri absolute. Gjatë natës kemi pasur disa raste hipotermie, kryesisht qytetare të moshuara që jetojnë vetëm, po falë ndërhyrjes komshive, gjitonët, kanë qenë ata që kanë shpëtuar jetë njerëzish. Report TV ka ndjekur nga afër 2 prej qendrave rezidenciale në kryeqytet, atë në Laprak dhe atë në Kombinat. Në të dyja qendrat, personat në situatë rruge kanë gjetur ngrohje dhe vakte të ngrohta ushqimore. Punonjësit sociale të këtyre institucioneve për mikrofonin e Report TV kanë treguar dhe fluksin e personave që janë strehuar në këto ditë të ftohta dimri në qendrat e tyre. Situata është gjithsesi nën kontroll. Sot është dita e tretë e emergjencës civile. Ne qëndrojmë të hapur 24 orë me shërbimet tona, ushqimi, me të gjitha kushtet e përshtatshme, me sa mundemi ne t'i përballojmë. Kemi dyshek, batanie për gjithë përfituesit tanë që po qëndojnë këtë ditë. Gjatë ditës së djeshme u paraqitën 26 persona në situatë rruge, të cilët 21 prej tyre morën shërbimin ku dhe fjetën në pranë qendrës tonë, 5 të tjerë u shoqëruan nga policia në banesat e tyre, një prej tyre e shoqëruam në ambulancë për të marrë shërbimin mjekësor. Duke qenë se temperaturat të mbrëmjes do të vazhdojnë të bien dhe situata në terren vazhdon të jetë impenjative. Për punën që po kryhet në menaxhimin e kësaj situate të pazakontë për një zonë si Tirana, ka komentuar edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili nëpërmjet një statusi në Twitter bën të ditur se gjithë Bashkia e Tiranës është në terren për të ndihmuar largimin dhe strehimin e fëmijëve të rrugës, sistemimin dhe ushqyerjen e të moshuarve të vetmuar dhe hapjen e kalimeve rurale.